Kijameti, kula e orës në Mekë. Kjo që pëndodhë në Mekë, a është një shenjë kiameti. Shumë prej nesh, harrojmë se një katërta e besimit tonë, si pas një hadithi nga Gjibrili, paqja e Zotit qoftë mbi të, janë shenjat e fundit të botës. Është një e katërta, sepse në hadith përmëndet se Gjibrili e pyeti profetin Alei Selam se çfarë është islami, imani, ihsani, dhe në fund, për shenjat e ditës së shkatërrimit të botës. Kështu që dietarët shpjegojnë se këto janë katër dimensionet në të cilat islami shtrihet. Muslimanët në shumë vende të botës janë përballur me shumë vështirësi, paragjykime, keqtrajtime e të tjerë. Kështu që profeti na mësoi rreth këtyre vështirësive, në mënyrë që ne të mësojmë se për çfarë jemi krijuar. Ne nuk u krijuam për të qëndruar gjithë ditën përpara televizorit. Nuk u krijuam për të qëndruar me orë të tëra duke luajtur videolojra për para kompjuterit. Në fund të fundit, as qëllimi i teknologjisë nuk është ky. Ne u krijuam për të njohur Zotin, krijuesin ton. U krijuam për të marrë dije dhe për të medituar rreth ekzistencës sonë në këtë botë. Profeti Alejhi Selam ka thënë: "Nuk do të vijë fundi i botës derisa njerëzit të bëhen si kafshët haptazi." Shikojmë sot se në disa vende të botës ka edhe plazhe nudo, ku njerëzit dalin të zhveshur dhe e quajnë këtë si emancipim. Profeti ka thënë se një nga shenjat e fundit të botës është se njerëzit e civilizuar do të ecin me kofshët e tyre e zhveshura në qendrat e qyteteve. Ai gjithashtu ka thënë se nuk do të vijë fundi i botës derisa të shohësh malet që të hiqen nga vendi i tyre. Në shumë shtete shohim se janë shkatëruar malet për të ndërtuar qytete apo rrugë. Të gjitha këto janë shenja nga të cilat njerëzit duhet të meditojnë. Profeti na tha se ndërtesat në qytetin e Mekës do të arrinin lartësitë e maleve. Dhe kjo është duke ndodhur tashmë. Profeti ka thënë se do të vijë një kohë kur malet e qytetit të Mekës do të bëhen me vrimë, gjë që ne shikojmë sot, tunelet e shumta që ndodhen atje. Dhe se ndërtesa do të arrijnë lartësitë e maleve. Dhe më pas tha se ora do të hedhë hijen e saj. Një dietar ka shpjeguar këtë, duke thënë se kuptimi i kësaj është se ora e fundit të botës do të vijë pranë. Por edhe nëse e marrim këtë fjali literalisht, pasi në shkencën e komentimit të haditheve, hadithe duhet të zbërthehen literalisht nëse nuk ka ndonjë nevojë për interpretim metaforik. Dhe ne shikojmë se kulla e orës, e cila është një nga kullat më të larta në Mekë, e lëshon hijen e saj. Mbi Qabe, kulla e orës dhe shumë kulla të tjera janë atje, dhe shtëpitë e sahabëve të nderuar nuk janë më. Shenjat e vogla të kiametit kanë ndodhur dhe janë duke ndodhur. Shenjat e mëdha janë ato të cilat presin të ndodhin. Këto shenja nuk janë prezente në kohën tonë. Askush nuk e di kur do të jetë kiameti. Shenjat e kiametit që ne i shpjegojmë nuk janë për të përhapur panikun, por për të kuptuar vërtetësinë e profecisë së Muhamedit alayhis salam, si dhe për të bërë sa më shumë pendim, kërkim falje. Zoti i gjithësisë na përmirësoft. Amin.